Finalisti i play-offit dhe Kupës Kosovës edicion e kaluar, Rao Veci, të mërkurën me 2 tetor 2019 në një ambient fantastik basketbolistik në Mizaj Risma, në prezencë të mbi 3.000 shikuesve, ka patur debutimin historik në garat ndërkombëtare. Duelin e parë ndërkombëtar në histori të klubit, Rahovecianët të zhvilluan në kuadër të kualifikimeve për FIBA Europe Cup, kundër 5-her kampionit të Rumanisë, skuadrës Universitatea nga Kluzhi. Skuadra Kluzh si vjet ka bërë një revolucion duke angazhuar njërin prej trenerëve më të mirë në histori të basketbolit i Jugosllav, Duško Vujoševićin, ish trenerin e Partizanit, Crvena Zvezda dhe skuadrave kampionet e Euroligës si CSKA Moskva e Limoži, dhe ja ka besuar projektin e kësaj skuadre që është 5-her kampione e Rumanisë dhe cilan edicionin e si vjet më synon të 2 trofet në garat kombëtare dhe trofeun e FIBA Europe Cup. Kluzh ka përtrir komplet përbërjen me shumë lojtarë reprezentues të shteteve evropiane, ish lojtarë të Euroligës e ABA Ligës, që kanë ardhur në skuadrën rumune nga kampionatet më të forta evropiane si Spanja, Franca, Italia, Litvania, Izraeli, Kroacia, Polonia, Letonia e Ukraina. Njofton të përmendim angazhimin e qendrës 211 cm-she të Kroacisë Darko Planinicit, pjesëmarrësit të lojrave olimpike verore Rio 2016 dhe Eurobasketit 2017, ish lojtarin e skuadrave të Euroligës si Maccabi Tel Avivi, pastaj skuadrave spanjole si Baskonia e Gran Canaria dhe dikur Cibonës. Pastaj kemi aluqendrën kroate Carlo Zhganec, i cili erdhi nga CD Vita e Zagrebit dhe i cili u kujtohet nga transmetimet e vjetme të ABA Ligës në Art Motion. I gjatë 206 cm dhe 8 i lëvizshëm, 24 vjeçari është po ashtu reprezentues kroat. Pastaj si transfere të reja të Kluzhit janë edhe Patrick Richard, alo e shkurt dhe 8 luftarak që ka luajtur në 6 liga në 3 kontinente, kurse në Evropë ka luajtur për skuadra si Juventudi Spanjol, Shalon Rem në Francë dhe së fundmi në Serie A të Italisë për Reggio Emilien. Pastaj kemi edhe 2 fundorët amerikan, Caron Johnson, i gjatë 183 cm që si vjet luajti në Izrael për skuadrën Hapoel Bershiva, me një mesatare fantastike prej 14 pikëve 5 asistimeve, ndërsa karrierën e tij të pasur ka luajtur edhe në Serie A të Italisë, Francë dhe Gjermani. Si dhe amerikani tjetër Brandon Carey, i cili nuk u paraqit kundër Rahovecit, por është një nga përforcimet kualitative dhe vjen nga elita e basketbolit francez. Mos përmendim edhe Donata Starolisin, reprezentuesin e Litvanisë dhe ish lojtarin e Žalgirisit, pastaj fundorin me përvojë të kombëtarës së Letonisë Artisaten, i cili ka luajtur për Ventspilsin, si dhe reprezentuesin Ukrainas Andri Kalnichenkon, i cili u kujtohet nga rivalja e Prishtinës vitin e kaluar skuadra Çerkaski Mavpi. Po ashtu, kemi reprezentuesit rumun Nandor Kutin e David Vidën dhe gigantin 212 cm të reprezentacionit rumanisi cili u kthye nga vetura e ti në elitën e basketbolit spanjol, që është liga më e fortë kombëtare në Evropë. Pra, vetëm kjo mjafton për të parë se me çfarë skuadre kishte të bënte Rahoveci në debutimin historik dhe lirisht mund të themi se ishte një handicap i vogël për skuadrën tonë. Megjithatë, mikpritja, ambienti i krijuar dhe atmosfera fantastike basketbolistike edhe njëherë ka marrë notën maksimale, këtë herë edhe të zyrtarëve të FIBA-s. 98-73 ishte rezultati final i ndeshjes ku mysafirët e Kluzhit nga fillimi deri në fund patën e përsi dhe dëshmuan fuqinë e tyre dhe sipas medjeve ndërkombëtare janë njëra nga skuadrat potenciale për ta fituar edicionin e si vjetmë të FIBA Europe Cup. 22-14, 24-14 dhe 33-19 ishin rezultatet e tre çerekëve të parë ku e përsia maksimale arriti 35 pikë, ndërsa në atë të fundit triumfoi Rahoveci me 26-19 për ta zbutur disavantazhin. Fuqia dhe dominimi i Kluzhit ishte evident në gjitha pozitat në veçantinë nën tabela ku realizuan 60 pikë përkundër vetëm 32 të vreshtarëve dhe ishin më të suksesshëm në kërcime duke realizuar 32 për kundër vetëm 15 kërcimeve të kaltërve. Po ashtu basketbolistët e ekipit rumun dëshmuan se janë komponuar mirë dhe se nuk janë vetjak pasi realizuan 26 asistime, ndërsa Rahoveci realizoi vetëm 10. Lojtari i ndeshjes ishte aloja lituane Donata Starolis, cilit i mungoi vetëm një kërcim për double-double dhe duelin e përmbylli me 20.9 kërcime. I shkëlqyeshëm dhe dominues në brendi ishte edhe qendra Planinish me 19.4 kërcime, kurse organizatori kryesor i lojës së Kluzhit në këtë ndeshje, Richards, po ashtu ishte në prag të dyshifrorit të dyfisht, por i munguan 2 asistime. Në këtë fitore të mysafirve, Richards kontriboi me 14.8 asistime, ndërsa duhet theksuar se ishte bombarduesi pa mëshirshëm duke qelluar 4 treshe.
Peshën e Klujit që shënoi pik dy shifrore e përmbyllën Ate dhe Uta me 12 respektivisht 10 pik. Për Ahovecin, më efikasi ishte aloja kroate Jure Gunina me 18 pik e 4 topa të rëmbyer, ndërsa fundori Amerikan ishte lojtari Ponte Prizren dhe vllaznisë Shkodrës Christian Bradford shtoj 13 pik e 6 asistime. Pik dy shifrore për vendas realizuan edhe Arjan Çallaku 11 sosh dhe qendra e porsa transferuar LG Booth, i cili pati 10 pike 5 kërcime. Duhet theksuar po ashtu se në këtë duel, Rahoveci nuk e pati playmakerin kryesor Leonard Mekajn, i cili e theu hundën javën e kaluar, kurse pas një starti të mirë në këtë ndeshje, për shkak të lëndimeve të marra, u detyruan të pushojnë edhe Alban Veseli dhe Justin Gray. Ndeshja e kthimit në Kluj zhvillohet të mërkurën me 9 tetor dhe transmetohet direkt në Art Sport 1.